Luan Rama ka përgënjeshtruar zërat se Fatmir Xhafaj nuk gëzon mbështetjen e LSI-s. Ministri i ri i brëndshëm do të votojë të njëjtën në kuvend dhe kodi procedurës penale, ishte një ndër ligjet e fundit që miratonte në zilsin e kryetarit të Komisionit të Ligjeve dhe Reformës në Drejtësi. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Luan Rama vlerësoi maksimalisht punën e Xhafës në krye të reformës, të cilën e finalizoi pavarësisht konflikteve sipas tij, fjalë të cilat e zun Xhafën në befasi. Dua të bëj një falënderim të veçantë për ju si kryetari i komisionit që keni drejtuar këtë proces me kaq vështirësi dhe me kaq komplikacione duke e kurorëzuar me sukses. Pagojmë le. Po, sa isha tash kush e di çfarë do thotë, hajde si ta zgjidh tash po. Kush është dakord në tërsi me kodin e procedurës penale? Megjithatë, më herët dhe Luan Rama mori përgëzimet e kryetarit të komisionit pikërisht për njohuritë e tij në gjuhën shqipe, teksa debatonte me deputetët socialistë nëse në kod do të përdorej fjala viktim edhe për personat që nuk kanë ndruar jetë, por janë të dëmtuar në një formë ose një tjetër. Fjalorin e gjuhës shqipe, që është i vjetër dhe ka nevojë të rishikohet. Për sa kohë një ligj i drejtohet auditorit të qytetarëve shqiptar, duhet respektuar norma gjyqësore shqiptare. E para, ne nuk kemi kongres rishkrimi, jemi komision ligjesh. Ja, nëse këtu zbjet dhe korfaro. Zoti Rama, po, është ekspert në atërgjës. Të shi, doni zdoni, ju apo unë, a i është. Të shi... Kandidatura e Xhafajt ishte e vetmja ndër ato të katër ministrave që u kontestuan nga presidenti i Republikës dhe opozita, mbi bazë të disa akuzave mediatike, akuzat të cilat vetë ministri i ri i përgënjeshtroi një ditë më parë.